Opozita bojkotoi të gjithë komisionet parlamentare përveç komisionit të veprimtarive prodhuese, ku ishin thirrur për raportim 4 kompanitë celulare në vend. Drejtori i përgjithshëm i Vodafone, Diet Lofmare, u shpreh se në Shqipëri duhet që të krijohet stabilitet për investimet e huaja. Ne jemi të sigurt që do të shtojmë investimet në Shqipëri. Ajo që është e rëndësishme për momentin është krijimi një stabiliteti për investimet e huaja, të ofrohet transparenca si dhe shteti ligjor. Kuadri ligjor është i mirë dhe në përputhje me atë të Bashkimit Evropian, por duhet ende punë që të zbatohet me përpikmëri. Gjithsesi, ekzistenca e legjislacionit na ka mundësuar që të jemi më të qetë në punën e përditshme. Kryetari i Autoritetit të Konkurrencës Lindita Lati bëri të ditur se në tregun e telefonisë celulare ka konkurrencë. Bëhet fjalë për një treg të rregulluar, bëhet fjalë për një treg të ri ndërhyr, bëhet fjalë për një treg ku ne vërtetuam dhe shohim në mënyrë shumë transparente se është ndërhyrja afatgjata ajo e cila nuk duhet lejohet pikërisht atë mbylljen e tregut, por konsumatori ka përfituar. Pse konsumatori ka përfituar? Komisioni veprimtarive prodhuese pas seancës dëgjimore do të miratojë një rezolutë e cila synon të përmirësojë funksionimin e tregut të telefonisë celulare në vendin tonë.